Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e Lunar Eclipse. Unë jam Eda dhe sot do të bëj review-n e paletës së Wet n Wild, që quhet Nude Awakening. Kjo është në shitje tek Welly dhe vendosa që të bëj një make-up look pak dramatik, të cilën mund ta përdorni për raste, për kur të dilni dhe gjithmonë duke përdorur vetëm këtë paletë. Kështu mund ta shikoni dhe si duket në sy dhe mendimin tim gjeneral, pasi ka pak kohë që e kam dhe jam munduar që të provoj të gjitha ngjyrat për të krijuar një mendim të plotë për të dhe për t'ju treguar pak a shumë se si mund të krijoni një look me këtë paletë. Tani do t'ju vendos disa fillime të paletës nga afër edhe disa swatches për të parë pak a shumë ngjyrat më afër para se t'i vendosim tek syt. Kam vendosur një shtresë të lehtë të foundationit të Wet n Wild i linjës Photo Focus, që është kjo që më keni parë ta përdorë. Kam edhe një review të cilën e keni pëlqyer shumë edhe është tek linku këtu ose këtu. Dhe madje kjo po më mbaron edhe do të blej një tjetër. Unë jam e ngjyrën New Ivory dhe do të vendos për ju sot edhe korektorin gjithmonë në të njëjtës linjë Photo Focus. Dhe kjo është një ngjyrë me thjesht Light Ivory. Pra kjo është Nude Ivory, kjo është Light Ivory. Kështu që le të shohim pak a shumë si funksionon dhe korektori, sepse këtë nuk e kam provuar. Dhe gjithmonë do provoj edhe pudrën Photo Focus, e cilën është pjesë e reviews që ju tregova përpara, bashkë me këtë. Por kjo është e re, sepse të parën e kam mbaruar plotësisht. Kështu që këto janë të linjës. Si fillim, siç thash, do provoj korektorin. Marr këtë pasqyrën time të vogël. Ta vendos këtu gjithmonë, sepse dua këtë pjesën këtu që të jetë mjaft e ndriçuar. Kështu. Si paketim, ky korektor duket shumë i vogël, por në fakt ka 8.5 ml, që ishte më shumë se çdo korektor tjetër që un kam. Kështu që duhet ta kemi parasysh të fakt që mos të mendojmë që vetëm paketimi tregon se sa vërtet ka produktin brenda. Gjithmonë duhet të shohim sa mililitra është. Prandaj do marr një furçë, do marr këtë furçën që përdora për foundationin dhe do ta përhap. Në kënisht çfarë kam ngelur nga furça, vendosa tek pjesa sipër qepallës, sepse do na duhet për ngjyrat. Vërtet një ngjyrë perfekte për mua, me sa duket. Jo shumë mbuluese, kështu që provoj të vendos edhe pak. Edhe pse siç e kam thënë gjithmonë, unë dhe rrathët e zinj jemi shoqe të ngushta, pasi nuk kam gjetur asgjë që t'i mbuloj. Edhe nuk dua që t'i mbuloj, sepse siç e kam thënë gjithashtu, që nëse keni pak rrathë të zinj po syve, do bëjnë sy të duken më të mëdhenj. Kështu që asë nuk jam shumë interesuar që ti mbuloj plotësisht. Okej, po e difuzoj në mënyrë të kujdesme. Okej, mendoj që arritëm në një ngjyrë shumë të bukur. Me që si ngjyrë që ka shumë e përshtatshme lëkurën të tjerë, po vendos pak edhe tek vendet ku kam pak puçra ose disa shenja. Nuk e di nëse dëgjoni, por kemi disa muzikantë që po i bien lodrave. Po është. Tani do të marr pudrën Photo Focus, që më keni parë ta përdor. Do marr këtë furçën. Është siç u kam thënë, pudra ime e preferuar dhe perfekte për çdo që ka lëkurë të thatë. Nuk thathan lëkurën, e fikson në foundationin pa e bërë ato plotësisht matë, kështu që më pëlqen shumë dhe ua rekomandoj shumë ta blini. Siç u thash, është e Wet n Wild. Dhe po e vendos këtu ku kam vendosur pak a shumë korektorin dhe aty ku do të vendos lëkurat të tjerë, pasi gjithë fytyra ime është të thatë dhe nuk kam nevojë ta fiksoj kudo, sepse ashtu do ta bën të lëkurën shumë të thatë. Kështu që po e fiksoj vetëm në disa vende, për shembull pak këtu dhe te korektori, shumë e rëndësishme. Tani do t'ju afroj më afër dhe do të fillojmë të përdorim paletën. Si që shikoni, tani që një afer, buzët e mija janë shumë të thata këtë ditë, kështu që do vendos lip balmin e Bizantris. Mund të fillojmë, si që thash kjo është paleta.
Tek pjesa pas, keni dhe disa instruksionet të cilat mund t'i ndiqni për të bërë disa make-up të ndryshme. Dhe unë t'ju tregoj, unë do të bëj një tip gjysëm smoky pak a shumë. Let's see. Për shkak se vendosa korrektor tek pjesa e kapakut të syrit, do marr këtë ngjyrë plotësisht të bardhë dhe do ta fiksoj të gjithë pjesa e gjepallës. Tani do të marr këtë ngjyrën e tranzicionit, ka dhe emrin transition, të dyja këto ngjyrat kanë emrin transition. Të ngjyrën e tranzicionit të një bejzhe shumë të lehtë me në tone të ftohta, e gjithë paleta në fakt është me në tone të ftohta, dhe do të vendos tek pjesa e the crease, pra pjesës ku palose së syrin. E vendos në gjithë syrin, duke bërë gjithë bon këtë lëvizje të dalura, për ta vendosur në një formë të tillë që të jetë e zgjatuar syrit. Tani do të marr ngjyrën e kuqe ose ngjyrën e verës, që është kjo këtu. Është një ngjyrë shumë e bukur e pigmentuar. Do të marr një furçë, marr një furçë fluffy si kjo, por pak më të përqendruar dhe do ta vendos tek cepi i syrit. Këtu. Duke krijuar një cep të errët për ta bërë që të duket sikur edhe syri po zgjatet. Nëse keni hooded eyes, pra sy të futur si unë, ose harroni se make-upin do ta bëni vazhdimisht me sy të hapur, duke parë drejt, siç do ishte një sy relaksuar, në mënyrë të tillë që të dini se si do duket kur të jeni me sy të lirë. Sepse nëse e bëjmë make-upin gjithmonë kështu ose kështu, nuk e shohim dot që kur e shohim drejt pastaj, do duket komplet ndryshe. E vendos edhe sfumoj ndërkohë. Është shumë rëndësishme që të duket si e sfumuar. Si që shikoni, ka arritur në një sfumim mjaft të mirë, mendoj. Tani, do të marrë përsëri furçën që përdorë për para, që vendosëm ngjyrën e tranzicionit, dhe do të përdorë përsëri me të njëjtën në ngjyrë që përdorëm për para, pra me këtë këtu, dhe do mundojmë të sfumoj akumë më mirë ngjyrën vishnje, ngjyrë uthullën, verën, whatever. Mendoj që është okej, okay. Nëse do një të intensifikoni, mund të marrim këtë ngjyrën e erët të zezë, që ka një tonalitet të ftohtë, dhe mund të vendosim në mënyrë precize tek bishti i syrit, dhe duke mos e përhapur shumë. Mendoj që përhapja e ngjyrës është bërë mjaftueshëm, dhe do vazhdoj me ngjyrën tjetër. Do të vendos tani, që shikoni, tani, këto ngjyrat, pra 1, 2, 3, 4 dhe 5, janë ngjyra matë, ndërsa këto të treja këtu dhe këto të dyja këtu janë në shimmer. Po mendoj të vendos këtë ngjyrën këtu dhe afër cepit të syrit të vendos të ngjyrën pak më të hapër. Sigurisht do t'i marrë me gishtë, sepse është mënyra më e mirë për të marrë ngjyrat shimmer. Edhe ta vendos tek harku i syrit. By the way, hoqa vatët, të s'kom përqenin fare. Okay, cool. Vendos duke e stampuar pak a shumë, duke e tërhequr në kishtë. Në mënyrë të tyllë që të vendoset e flot në gjyra. Dhe të kënë pjesa ku prek në gjyren uthull që vendosëm për para, e bëj në këtë mënyrë duke e presuar pak që të i bashkohet me ngjyrën e uthullt. Tani do të marr përsëri furçën, do marr përsëri furçën blending që bëm, do marr pak fare nga ngjyra e verës e uthullës dhe do ta vendos në mënyrë të tillë që të bashkohet shumë mirë me ngjyrën shimmer. Do pak Dhe tani do të marr këtë ngjyrë pak më të hapur dhe ta vendos tek pjesa e cepit të syrit. Tani do të marr një furçë të sheshtë dhe të ngjeshur, edhe do të marr ngjyrën përsëri të kuqe,
vënda vendos shumë afër vijës së qepipe. Në këtë mënyrë, bëjmë edhe këtë bashkimin e këtë rejqës së syrit. Tani do të bëj vetullat. Vendosa vetullat, vendosa edhe maskaren, është një maskar që do flasë në video të vijim. Dhe do të vazhdojmë. Tani, unë të gjitha produktet e What a Wild që përdojnë në këtë video janë pak dhurat me një subscriber. Dhe po i provoj dhe ato që janë që shite në Shqipëri po i ndaj dhe me ju. Tani, me që u kujtova dhe unë kam një setting spray, kushdo nëse ju keni një setting spray gjithashtu, mund të bëni këtë trikun që me siguri e keni parë, për gjithë si unë po e përmënd, që unë dimon të intensifikoni ngjyrat metalike, ngjyrat shimmer të këpaletat. Unë mund të bëni dhe me furqë dhe me gisht, në dawe me gisht, do të spray gjithë një herë. Nuk e të jam bërë dhe një herë të një video, marë prap këtë ngjyrën në rosë që përdora. Dhe vendos të këtë qëndra syrin, sepse aty bje drita më shumë edhe aty do... Duke qënë se përvendosin një setting spray me ngjyrën, do të thotë se dhe do të fjasë më shumë. Pasaj, nëse keni vendosur në mënyrë të pa kontroluar dhe temi, mërë një furqë të paste, edhe e pastroni pjesën ku keni vendosur më shumë se duhet, ose që do një ta reguloni si formë. Edhe voila! Tani, kjo i make-up mund të shkoj me qdo qësë, me qëpër dolloj veshje që ju keni, edhe gjithashtu me të farlolloj ngjyrët të buzëve. Unë ndova që ta bëj pak ekstrim edhe ta të bëj buzët e kuqe, kështu që do vendos pak blush të kuq, do vendos dhe një buzë kuq të kuqe dhe do të tregoj in a second. Okej, to buzët e kuqe i gjithmonja on your face. Si që shikoni, kam vendosur edhe blushën, vendohet të vendos një diçka të kuqe që duket pak më naturale dhe më në harmoni me fytyrën. Dhe tani do të vendos një highlighter, i cili nuk është në Shqipëri, është këtu, me këtë lloj paketimi, është një blush highlighter, quhet... ngjyra është... Ah, ka këtu, okej. Dhe është ngjyra I'm So Lit, figurisht, dhe shikojni pak se e bukur që është. Okej, nuk mund të atërgoj kështu se do bje dhe është një mrekulli, do vetë një mrekulli, por edhe pse ky highlighter nuk është, nuk mund të ankohen, pasi kanë sjell highlighterat të tjerë, ato të presuarit, të zakonshmit, kanë sjell dhe ngjyrat e hapura, gjë që është lajm super fantastik, sepse në këtë mënyrë, çdo kush kanë mund të ketë një highlighter, blinding, dhe për ngjyrën e të korespon. Tani do marrë këtë, në shkori pak sa i bukur që është, dhe në këtë lloj highlighteri se vendosët për natural, unë më të bashkët të vendos me sasi të tepruar, sepse nëse do bëjmë këtë lloj make-upit, do të të përshkëm në një event ku duham të dukemi over the top, kështu që të vendosët e këtu. Let's glow from within and from without. Let's click here with Gitana. I'm going to do the mark to. The windows. To. Windows back to the nose. Okay, this is. I know it's the DJ and Berto Mark. Vendos pak të hënda, sepse duaj që gjithë fytyra të duket pak në harmoni. Tani do të marrë fiksuesi, përdojnë të farloj fiksuesi që në të shironi. Më të marrë këta të Wet n Wild. Kjo ka aromë të rëndafilit dhe unë urej aromë në të rëndafilit, por pasi e hedhë nuk e dhe gjanë ma, gjë që është shumë mirë. Okej, atëherë, mendoj që this was the make-up. Ka vendosur këtë gjënë kështu pak si klasik. Yes, you make a
Atëhere, u rikthyem. Ky është the whole look. Si që thashtë të fillim, doja të bëja një make-up ka i cili mund të inspiroheni për një event tuaj. Dhe gjithmonë duke përdorur këtë palette. Atëhere, një minutë të shikoj pak sa kushton paleta, pasi... Ju thash që këto produkte unë i mora dhurat nga Amerika. Por shkove tek Welly dhe tek Wet n Wild pashë të gjitha produktet dhe i ruajta me foto. Po ja po janë. Okej. Okay. Paleta New The Awakening është kushton 7000 lekë në rregull. Tu ka janë dhe paletat Rose in the Air, Comfort Zone. Atëherë, kjo është një paletë e cilës nuk është se është dupe për ndonjërin të famshëm sa diun. Tu duket tek fotoja që kam në telefon, duket që është edhe paleta Rose in the Air, që mendoj që është një tip dupe i Anastasia's Modern Renaissance, dhe Comfort Zone, që mendoj që është kjo me jeshile, që mendoj që është një dupe për the Anastasia subculture. Gjithsesi, kjo është një thjesht një paletë paletë Wet n Wild-it. My final review, mendimet e mia përfundimtare për këtë paletë janë që është një paletë që vlen ta kesh për 7000 lekë të vjetra, 700 lekë të reja. Ka 10 ngjyra të cilat performojnë mjaft mirë në krahasim me paletat që gjejmë edhe fake që nuk duhet i blejmë. Është një paletë, një produkt shumë i mirë. Anët pozitive të kësaj është e vendosur mjaft mirë. Ka dy ngjyra transition të cilat përdoren më së shumti, përdoren çdo ditë për çfarëdo lloj make-upi që do bëni, kështu që duhet që t'jenë sasi më të ndaja, gjë që është një plus. Fakti që ka një ngjyrë të zezë të errët është mat, është një plus shumë i madh, pasi nuk ju duhet të stresoheni ku mund të gjeni një zezë apo një ngjyrë që mund të errësoj çfarëdo lloj ngjyre që keni tashmë dhe doni të përdorni. Më pëlqen shumë që ka një vishnje, pasi unë në ngjyrën vishnje e përdor shumë. Si që keni parë dhe herë të tjera. Është një ngjyrë që syt kaf, syt jeshil, syt hazel, i ndjerë shumë në pa. Ka një ngjyrë brow bone, ka një ngjyrë të hapur, të bardhë, po thuaj se shumë e mirë për të bërë highlight pjesën këtu, ose për të avendosur në gjithë kapakon e syrin. Dhe anët negative janë që ngjyrat shimmer, që mendoj që janë ngjyrat më të rëndësishme, në kuptimin e rëndësishme, sepse ato e bëjnë edhe lukun, në mendimin tim. Gjithmonë nëse do të bëni diçka me nxitë, nëse do të bëni diçka matë, sigurisht ato nuk vijnë në punë. Mendoj që ngjyrat shimmer janë shumë të lehta për të bërë dhe për të prodhuar. Dhe fakti që këto nuk janë në cilësinë më të mirë, më le pak kështu si të mërzitur. Dhe mendoj që nuk është maksimumi që mund të kishin bërë, ja po bëj 3 swatches këtu. Nuk e di nëse e shikoni, nuk është se ka ndonjë diferencë të madhe. Dhe paka shumë janë si shumë pluhuroze për të qenë shimmer. Për shembull, nëse arrini ta shikoni nga këtu. Mendoj të kështu, ora që të shikohet. Nëse arrini të shikoni, ngjyrën rozë këtu, unë e bëra me fiksues dhe si që shikoni ka arritur të bëhet një pas shumë më e mirë, një ngjyrë më e intensifikuar. Dhe këto ngjyrat e tjera janë shumë sheer, janë shumë të tejdukshme dhe nuk kanë shumë bazë. Kështu që mendoj që është një paletë mjaft e mirë për fillestarët, për të gjitha vajzat që nuk kanë shumë për të shpenzuar dhe duan një paletë që ta bëjë punën. Unë prandaj vendosa të bëj edhe një make-up serioz në mënyrë të tillë që nëse doni diçka të tillë, ja ku keni një ide dhe kjo është paleta që mund të përdorni. Dhe kjo ishte videoja. Një që tjetër për të thënë, nuk mendoj. Ju lutem, nëse arritë deri në këtë moment, mos harroni, bëni like videos, subscribe, do më ndihmonte shumë, dhe komentoni nëse keni ndonjë koment, ose ndonjë ide për video tjetër, për përdoni të shikoni. Unë kam shumë produkte të tjera Wet n Wild që po i provoj dhe prisni video të tjera. Okay. Faleminderit që më ndoqët, uroj të kemi ndihmuar sa të paken dhe shihemi në video tjetër. Mua! Overseas, we'd